Përshëndetje të dashur miq, sot ditë e shtunë dhe ne kemi dalë për të vizituar një vend tjetër, një mrekulli tjetër që ndodhet në Puy-de-Dôme, Auvergne. Shikoni pak se ku ndodhem unë. Shikojeni pak. Mrekullitë natyrore të Puy-de-Dôme-it. Shikoni, është Amazonia e vogël që ndodhet në Francë. Nëse doni të shikoni se ku ndodhet Amazonia e vërtet, është në Amerikën e Jugut, që kap shtetet Brazil, Peru, Kolumbi. Një Amazonia e tillë duket që ose quhet më mirë mushkëritë e tokës, që do të thotë që në Amazonia ka pemë, kafshë, shumë gjëra që japin oksigjen tokës. Një Amazoni të tillë e kemi dhe në Francë. Shikojeni çfarë mrekullie është. Dhe është shumë, shumë, shumë afër Clermontit.